Zonha Tabaco. Nderuar koleg, dy çështje për procedurë. E para, në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, dua t'i uroj mirëseardhjen ish presidentit Clinton në Tiranë. Ai ka bërë shumë për Shqipërinë, për Kosovën, për shqiptarët, ashtu siç edhe ai ka thënë, ne fituam luftën, ju tani duhet fitoni paqen. Do kishte qenë normale që parlamenti t'ia uronte mirëseardhjen, po edhe kjo vizit po trajtohet një vizit private. Së dyti, përsa i përket procedurës, sot ne diskutojmë raportet e institucioneve të drejtësisë dhe besoj që ka shumë interes, ne të gjithë e përdorim drejtësinë si retorikë, si politik ditës këtu, ndërkohë që sot i kemi përfaqësuesit në parlament të gjithë. Seancën e fundit në parlament. Në qovë se këj parlament ka nevoj për diskutuar diçka urgente, duhet ishte paketa e ndryshimeve në drejtësi. Çfarë mund bënim në ndryshe dhe jo arnime, po si mund të shikonim ndryshe sistemin e si mund të përmirsonin atë. Paraqitja pa konsultim i ligjit të kanabisit mjekësor, paraqitja pa konsultimin publik dhe heqja nga portali i diskutimeve të këti ligji në një kohë që nuk i dha hapsirë as shoqërisë civile, as grupeve të interesit, po aq është më rëndësishme, as donatorëve dhe partnerëve ndërkombëtar, për mua është diçka abuzive që lë hapësirë edhe në diskutimet që ne do kemi për ligjin. Për këtë arsye, në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kërkoj që ky ligj të mos ta fillojë diskutimin, të marrë kohën parlamentare të duhur, nëse do e miratoni, keni votat për ta miratuar, por mos na vendosni përpara përgjegjësisë në seancën e fundit të bëjmë seanca maraton, ndërkohë që parlamenti ka ndetur me muaj bosh papunuar. Faleminderit.